shkruan Sokol Pepushaj. Titulli ambasadorja Edi Rama as është gabim treqshkrimor as tendencë. Përgjinin e emrit na nxjerr nga Gracka vet kryeministri, kurse synimit i jep sens Sali Berisha. Personi A ka hyrë në shtëpinë e bardhë si gruaja e Bilal Shehut dhe askush nuk i tha, ktheu pas, nuk je femër. Personi B po manipulon turmat si anti-amerikanë në mes të Evropës, dhe askush nuk po i thot, mjaft, e derdhe kupën, e janë në spak. Të dy janë ma afër fundit sesa fillimit të karierës, të ngjajnë me personazhet e një aksioni heroik të një filmi horror, ku duke u ngjitur lart në artin e aktrimit, urrehen pafundësisht nga audienca, sa të gjithë thonë, sa katil, shkofshi në djall. E keqja ka filluar të derdhet nga ena e mafjes. Media tona, këto kohë ku peshqit e mëdhenj janë të gjithë në radhë për të tiganisur në vajin e përvoluar të drejtësisë së ftohtë, kanë bërë një shpikje që u intereson Sali Berishës, Ilir Metës, Fatmir Mediut, dhe ja ka ënda edhe Edi Ramës, po ofrin nga poshtë televizioneve të ndezin zjarre me incinerator, kanë hapur edhe portat e portaleve, e nga tribunat e krimit po mbushin eterin me lajme të rrezikshme, sikur punën e ambasadores amerikane, po e bën Edi Rama, dhe atë të kryeministrit e mbulojnë me Gonigal, mafia dhe jurikim. Të mbash me dhëmbe me thojnë çfarë ke vjedhur, duhet të mbash me patjetër në pushtet mafjen, të ndërthurësh reflekse me nuanca dyshuese deri tek dyshimi. Arrestimi nga spaku i ndonjë kryebashkiaku periferik, po te i kalon ca realitete virtuale thriller, dukshëm të sajuar për frymëzim të një gjenerate që porrok me dashuri fatkeqësinë e vet. Drejtsinë, ne flasim për drejtësi. Spak do duhet të filtronte ujin e zimbi miqtan amerikan, se aty kemi të varur kalendarin e shpresave, jo të kre leshin e mafiozve. Këtë po bëjnë anti-amerikanët sot, po sulmojnë shpresat. Fakti se çdo zyrtar për 32 vjet ka abuzuar me pushtetin, se secilit mund t'i trokas drejtësia pasportës, duhet spërkatur me dyshimin se jo vetëm fatkeqësit, por edhe fantazit, janë të përlyera në krimin ekonomik, politik dhe shoqëror. Sa herë Sali Berisha përpiqet u jap shkëlqim shpifjeve, të shpërndajë xixa e reflekse anti-amerikane mbi vlerat perëndimore, të ngjitet aq lart sa merr në përgoj ambasadorin amerikane si djall e kryeministrin si çukapik që thjesht çukit vende pa vend, jemi në Baltovinën që njerëzia me zor çapitet. Pas lajmi të mirë se gjykata ndërkombëtare penale ICC ka lëshuar urdhër arresti për presidentin rus Vladimir Putin, arrestimi i gjithë grabitqarëve tan, duke nisur nga këta që kanë lëshuar gjuhën, parat dhe krimin si zagarot në gjueti, të ishte veprimi më efektiv për zhvillime demokratike. Të gjithë tallen me pafajsinë e turmave. Lajmin e matë të Tribunalit të Hagës për urdhrin e arrestimit të Vladimir Putin, të gjitha media turke, ruse e kineze të Tiranës, e përtypën me zor dhe e fshehën pas takimeve të Berishës që po shfrytëzon pafajsinë e turmave të etura për ndryshim. Fajsia e veshur me kostum pafajsie nuk ngjan pasuordi i duhur drejt pushtetit, po rruga e sigur drejt burgut. Saliu me administratën rrugore dhe Edi me administratën shtetërore janë ca e çukapik para uqërve si Vladimir Putin, e kur egërsirat që dëmtuan demokracitë botërore izolohen, edhe mafiozët tanë e kanë pas veshit, nuk i shpëton dot askush, as ambasadorja Edi Rama. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.